Nuk janë të ralla rastet që për qëllime të operacioneve të inteligjencës të dalin nga burgu edhe të dënuar, të cilët mund të kenë dhe element terrorizmi. Pikërisht për këtë dimension hetimi, rasti i Faton Ajrizit do të jetë i gjatë dhe shumë kompleks. Ende nuk dihet se në cilin drejtim do të shkojë hetimi në Serbi për vrasjen e policit serb Nikola Krsmanović dhe në çfarë epilogu do të arrijë ngjarja. Por fakti që prokuroria publike për krim të organizuar në Beograd e ka marrë përsi për rastin, tregon se është duke u hetuar nëse krimi i kryer nga Faton Ajrizi ka bazat e një akti terrorist. Publiku politik dhe profesional në Serbi ka qenë i dyzuar dhe i ndarë për natyrën e veprës, që është kryer në rrethinën e Loznicës. Disa prej tyre flasin dhe për element që tregojnë motive të mundshme politike. Njeriu i parë i policisë serbe, Ivica Dačić, që nga dita e parë shprehu qëndrimin se ishte akt terrorist, si dhe kritika ndaj policisë gjermane, e cila si pas ti në lidhje me vrasjen e një polici serb dhe plagosjen e një tjetri, nuk ju përgjigj pyetjeve nga Serbia. Në të njëjtën kohë, kryeministri Miloš Vučević pohoi se ky incident tregon se goditjet dhe sulmet ndaj Serbisë do të jenë të shumë fishta, por shumë pyetje mbeten dhe po kërkojnë përgjigje. Profesor Zoran Milosajević, ekspert në Institutin për Studime Politike në Serbi, ka hedhur në tryezë disa pyetje. Përse ULEX nuk lëshoi urgjentisht flet arrest ndërkombëtar pas arratisjes së Faton Ajrizit nga burgu? A ka kërkuar Bashkimi Evropian përgjigje nga institucionet në Kosovë për të dhënë atyre një shpjegim se si një kriminal është gjetur i lirë dhe si ka mundësi të posedojë armë me inicialet të UÇK-s dhe logjistikën për të lëvizur lirshëm? Milosajević kujtoi rastin e Florime Jupit, i dyshuar i kryesor i një rasti të cilësuar si sum terrorist me një autobus me serb më 16 shkurt të vitit 2001. Gjatë sulmit me bombë u vran 12 civil serb dhe u plagosën 40 të tjerë. Ejupi u arrestua atko nga policia e Unikut, ndërsa ishte arratisur nga burgu ushtarak në kampin e Bondstellit, për të arrestuar përsëri në Tiranë, ndërkaq në vitin 2009 i njëjti u lirua në mungesë të provave. Rastësia apo jo, pyet politologu serb, duke përmbledhur, siç u shpreh ai, se personat të këtij sfondi mund të kenë mbështetjen e shërbimeve të inteligjencës. Rasti Faton Ajrizit, sipas ekspertit të sigurisë dhe politikës ndërkombëtare Darko Obradović, hapi shumë premisa për të nxjerrë konkluzione të rëndësishme. Sulmi dhe vrasja një polici serb është konfirmimi i arsyeve pse Serbia po forcon kapacitetin e saj përgjatë vijës administrative në përputhje me rezolutën 1244. Është e parakoshme të thuhet nëse Serbia do të prezantojë një qasje izraelite në vijën administrative me Kosovën për nga thellësia dhe gjatësia. Deri më tani nuk ka asnjë informacion publik se incidenti është pjesë e një plani më kompleks për destabilizimin e Serbisë. Është pjesë e ndonjë skandali spionazhi apo e ndonjë aktiviteti të inteligjencës, deklaroi Obradović.